qindra milion euro të taksave të shqiptarëve në kohë që këta të fundit varfrohen dhe i drejtohen si zgjidhje vetme e migracionit. U zgjata të kjo pikë e parë, se pak të parën pika e dytë dhe gjithë tjerat nuk kanë asnjë vlerë. Por nëse e bëjmë siç duhet këtë detyrë tonë, se bëjmë të ushtoj dhe njëherë, çdo sallë mbledhjesh e Këshillit Bashkiak, çdo media lokale, zërin e pa trembur, me denoncimin e pa kompromist të këshilltarëve të Partisë Demokratike, ndaj hajduturisë së socialistëve në bashki, natyrisht dhe në qeveri, atëherë e dyta vjen në mënyrë të natyrshme. Ka lidhje me alternativën, me programin, me propozimet tona, me qëndrimet tona. Edhe sot, kur zgjedhjet e akaparuara të 14 majit e kanë deformuar në pothuajse monizëm hartën, për shkak të qëndrimeve pseudo-opozitare të vitit kaluar, prapë se prapë njerëzit kanë të drejtën, meritojnë, do të dhe kanë dhe urin, etjen të din, se çfarë përveç denoncimit është në gjendje të bëj Partia Demokratike. Çfarë përveç tregimit me gisht të fajtorve dhe kallëzimit tyre në prokurorit përkatëse dhe përplasjes grushtit në tavolinë për çdo padrejtësi që i bëtë qytetarve, janë në gjendje të bëjnë grupet tona të këshilltarëve në bashkitë e vendit. Këtu pa diskutim, kemi përpara dy etapa. E para, programi ynë politik, që ka lidhje edhe me zgjedhjet e ardhshme parlamentare, dhe brenda ti koncepti ynë për qeverisjen vendore, dhe së dyti nisja sot, si rregull 3 vjet para zgjedhjeve të ardhshme lokale, e programit ton specifik për pushtetin vendor. Gjithçka nga propozimet tona të natyres elektorale në raport me pushtetin vendor, e të konfigurimi kryetar bashkie, këshill bashkiak e kompetencat e tyre, dhe deri të propozimet konkrete të përshtatura si pas veçorive të çdo bashkie. Thellësisht urbane, rurale, që kanë bëjnë me fatin e njerëzve, kanë bëjnë me të sotmen dhe të nesëmen, spari me ndaljen e hemorragjis së largimit masiv, që sigurisht prek mbi gjitha bashkitë periferike dhe periferitë e bashkive, të shkatrimit aktivitetit ekonomik, duke nisur me bashkitë rurale aktivitetin rural, bujësor, të infrastrukturës, të asaj që ceka më herët, që Shqipëri po ndërtohet më shumë se asnjëherë tjetër, duke shkatruar mënyrë kriminale edhe parqe urbane dhe bukurinë natyrore në Bregdet, po ndërkohë me çdo muaj dhe çdo vit që kalon, si rezultat i infiltrimit në skemën kombëtare të ndërtimit të parave të krimit organizuar shqiptar dhe të zyrtarëve të korruptuar shqiptar, çmimet bëhen gjithmonë të papërballueshme për shumicën dërmuese të shqiptarëve, në veçanti për çiftet e reja. Kemi hyrë pranë një rreth vicios vetë shkatërrimi, frut dhe dhurat qeverisë më të korruptuar dhe kryebashkiakëve më të korruptuar dhe të inkriminuar në 34 vite. Ky është realiteti. Sado rezerva, kritika, mlef të kemi për gjithçka që ka ngjarë në këto 2 vite apo në vështrimin retrospektiv, 10 vitet e fundit mes njëri tjetrit, duhet ta kemi të qartë që problemi më i madh i vendit është korrupsioni i Edi Ramës, i ministrave të tij, i Erjon Veliojt dhe i kolegëve të tij. Për fat, qëndrimi ynë politik në krah të spakut dhe drejtë